Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka komentuar përsëri deklaratën e ministrit britanik të drejtësisë Michael Gove. Në një intervistë për Sky News Tonight, kreu i mazhorancës e ka cilësuar të çuditshme deklaratën për një aleancë ballkano-britanike. Unë dëgjova për herë të parë nga dikush në zyrën time dhe në fillim kujtoja se ishte shaka, por pastaj kur jodha një sy tekstit duke e njohur dhe respektuar inteligjencën e zotit Gove, u habita. Mu duke çuditshme që zoti Gove po bënte thirrje për këtë lloj konfederate dhe për një model që ne shqiptarëve nuk na pëlqen ta kemi si model të marrëdhënieve me BE-n. Ne duam që të jemi pjesë e BE-s e jo të vuajmë jashtë BE-s në kushtet që na imponon kjo lloj situate, ky lloj pozicioni që kemi aktualisht. Kryeministri Edi Rama hodhi poshtë komentet se shqiptarët mund të emigrojnë në masë drejt Britanisë. Pra një ditë do të keni miliarda e miliarda shqiptarë që do të fluturojnë në qiejt anglez dhe do ju pushtojnë si në ato filmat fantastiko shkencor. Jo, shqiptarët, serbët dhe të tjerë në rajon kanë prej vitesh një regjim pa viza dhe mund të lëvizin lirshëm kudo në Europë, përveç Mbretërisë së Bashkuar. Kështu që pyesni gjermanët, pyesni francezët, pyesni danezët, pyesni këtë doni nga vendet e tjera më të pasura, nëse i kanë parë qiejt e tyre të nxirr nga shqiponjat shqiptare që shkojnë aty dhe sulmojnë popujt. Kjo është absurde, është totalisht absurde. Kriza ekonomike e cila preku Greqinë sipas kreut të qeverisë nuk erdhi për shkak të qenit pjesë e Bashkimit Evropian, por për shkak të mungesës së reformave.